Në fakt, ka një perceptim të gabuar për ISIS-in si një organizatë hierarkike, organizuar me komanda qendrore, kështu me radhë. Pra, nuk kemi në këto raste. Ne jemi në kushtet e një organizate multinukleare, të organizuar në mënyrë të decentralizuar, ku secila prej këtyre celulave ka hierarkinë e vet, ka mënyrën e vet të organizimit dhe mënyrën e vet të operacionalizimit të misionit të vet. Dhe natyrisht kemi parë të shfaqet edhe në Moskë. Rrethanat për të ndodhur një ngjarje e tillë natyrisht ekzistojnë. Pse? Rusia ka qenë një prej aktorëve kryesor në luftën kundër ISIS-it për shkak të marrëdhënieve të Rusisë me Bashar al-Assadin dhe natyrisht që Rusia ishte garantori kryesor i mbijetesës politike dhe ushtarake të Assadit. Dhe konflikti ndërmjet ISIS-it dhe Siris, pra autoriteteve zyrtare të Siris, ka çuar edhe në përplasje ndërmjet ISIS-it dhe Rusisë. Në këtë pikpamje, kushtet për të ndodhur diçka e tillë ekzistojnë. Por unë doja të ngrija një çështje. Sa herë që ndodhin ngjarje të tilla ose gjendemi përballë ngjarjeve të tilla, gjëja e parë që ngrihet është dështimi i sistemit të sigurisë. Kjo është tautologjike, nëse nuk do të dështonte sistemi i sigurisë, do kishim ngjarje të tilla, natyrisht. Por kjo nuk është diçka karakteristike për Rusinë. Çfarë ndodhi me 7 tetor në Izrael? Ishte një dështim total i sistemit të sigurisë. Dhe kjo ka ndodhur në të gjitha rastet ku kemi patur akte të mëdha terroriste. Në këtë pikpamje, Rusia nuk përbën një veçanti. Ajo që është interesante në rastin konkret është që për shkak të trysnisë së ngjarjeve, pra për shkak të dramaticitetit të ngjarjeve, edhe shtetet, të cilat normalisht do duhet funksionojnë mbi baza ligjore, mbi baza të një moraliteti caktuar e kështu me radhë, bien në nivelin e organizatave terroriste. Për shembull, ajo që ndodh me ata terroristët. Pra, ushtrimi torturave nga mëçnjerëzore nuk është normale për një shtet. Një shtet duhet të funksionojë mbi baza ligjore dhe tortura është ndaluar në gjithë legjislacionin ndërkombëtar dhe legjislacionet e brendshme të vendeve. Në këtë pikpamje, shtetet do duhet të jenë të kujdesshëm në mënyrën se si e projektojnë legitimitetin e tyre, qoftë edhe në luftën kundër terrorizmit si në këtë rast. Dakor, por nuk po e bëjnë këtë në mënyrë të drejtpërdrejtë, me sa shpjegoi edhe Misha apo jo Misha. Nëpërmjet rrjeteve sociale dhe pa thënë që janë video të dërguara nga ana e qeverisë. Po ndjekin edhe ndjesinë popullore, ndjesia popullore është e tillë që është momenti i urrejtjes. Me diu një minutë edhe një herë të lutem Misha se nuk dëgjuat. Mendoj që kjo zyrtare po për nga palës. E kuptoj. Okej. Edhe është e lejuar për qëllimin për pikërisht për të trembur terroristët. E kuptoj. Okej. Deliu, si e shpjegon mos marrjen e masave nga autoritetet ruse pas paralajmërimeve, sidomos paralajmërimeve amerikane, se shikohet diçka e tillë po përgatitet të ndodhë në Moskë? Kjo është një pyetje drejtë, në fakt un